Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit gjithëmëshirshëm të mëshirëplotit. Falenderojmë të madhin Zot, vëllezër motra të nderuara, për çdo mirësi që na dhuroi. Falenderojmë pafund atë i cili na dha jetë në këtë Ramazan, që neve sa kemi mundësi të përcjellim diçka nga fjala e Kuranit famlar, nga fjala e Zotit gjithësisë. Sa të kemi mundësi të bëjmë disa vepra të mira që na afrojnë neve me të madhin Zot, me të bëjmë një jetë të ekuilibruar ashtu siç kërkohet në Ramazan për të mirën tonë. Se i madhi Zot çdo gjë që na urdhëroi është për të mirën tonë, sepse ai si e vepruam ne apo jo është Zoti i gjithësisë. Në tematikën që trajtuam më përpara, folëm për çastin që largohet nga Egjipti profeti Ibrahim dhe bashortja e tij Sara. Zoti thotë në Kur'an, profeti Ibrahim tha: "Inni dhahibun ila rabbi sayahdin." Tha, un po shkoj tek Zoti im, ai do të më udhëzojë mua në më të mirën. Në Egjipt kur shkoi ndodhi një sprov. Dhe ne e treguam radhës që kaloi që erdhën për ta marrë Sarën, sepse mbreti atje apo ai drejtuesi që ishte atje, siç janë një pjesë e drejtuesve që kanë si zot pasurinë, kanë si zot femrat dhe pan bukurinë, ne thamë që Sara është femra e dytë më e bukur në gjithë historikun botror mbas Hawas, bashortjes Ademit. Dhe erdhën e morën ushtarët dhe ajo tha për Ibrahimin që është vllai im, duke pasur rrezikun e asaj që po të thosh është bashorti mund t'i bënin dëm. Dhe Ibrahimi a.s. sapo e morën Sarën, mori abdes dhe filloi të falej dhe ju lut Zotit gjithësisë që ta rute bashorten e tij. Në të njëjtën kohë kur shkoi në pallatin mbretëror Sara, mori abdes dhe ju lutte të Madhit Zot për t'ia ruajtur moralin e saj. Tregohet që nga lutjet e saj ishte që i Madhi Zot deri sot ka mbrojtur moralin tim. Kam qenë gjithmonë afër bashortit tim. Lutem shumë Allahu më ndihmo shumë, i thoshte, ruaj moralin tim dhe më mundso mua që gjithë jetën ta kaloj me bashortin tim. Për profetin Ibrahim. Zoti i gjithësisë që kujdeset për njerëzit e tij, profeti Ibrahim transmetohet prej kohësh ky transmetim sot është bërë më real, ja shfaqi pamjen e Sarës atje në pallatin mbretëror ku ishte. Përpara vëllezër motrë të nderuara, ka qenë vështirë të besojë kjo. Se si ja shfaqi profeti Ibrahim, thonin njerëzit, ku ishte në një largësi nga pallati i mbretit. Sot kjo është bërë thjesht nëpërmjet mediave, jo aq afër sa ishte profeti Ibrahim, por sot ti shikon në Amerikë çfarë bëhet. Nëpërmjet valve, nëpërmjet televizioneve, nëpërmjet rrjeteve sociale, ti mund të shikosh me pamje kudo, mund të shikosh edhe pamje të universit shumë të larta. Mund të shikosh galaktika apo yje që janë shumë larg. Sot ajo është bërë thjesht, përpara ka qenë më e vështirë për të besuar. Po ato që thotë i Madhi Zot dhe ato që shpjegon Islami do të realizohen kohë mbas kohe. Profeti Ibrahimi ia dha Zotit gjithësisë si pamje atë që po ndodhte në pallatin e mbretit. Ajo që ndodhi aty ishte që Sara u lut me shpirt dhe me zemër, dhe çdo femër e cila është e ndershme, dhe çdo femër e cila është në rrugën e të Madhit Zot ashtu siç duhet, nuk i kthehen lutjet asaj mbrapsh. Dhe unë japi si hariq për çdo motër muslimane që trendin kaotik të kohës, imoralitetin e madh që bëhet në kohën tonë, e lën anash në emrin e të Madhit Zot, bëhet e moralshme, e kulluar, ndërtoni familje të shëndosh, bëhet e fortë. Dhe thot atë që tha Sara, që unë dua të jem një bashortë, një femër e denjë, serioze dhe bashortë e mirë për familjen, nuk ja kthen i Madhi Zot lutjet, ja pranon gjithmonë. Dhe Sara, sa po desh t'i afrohej mbreti zullumqar, i Madhi Allah e paralizonte atë në qast. Dhe thojnë, ai shëron dhe paralizoi i Madhi Zot sa Sara u tremb se po vinë ushtarët dhe po thojnë çfarë i bëri kjo femër dhe po e dëmtonin. Dhe i tha, i Madhi Zot liroje, i Madhi Zot pra shëroje, dhe i shëroi. Por sa shëroi dhe shprap t'i afroi Sarës, ajo u luste dhe ai 3 herë është paralizuar. Herën e 4, kur i tha prap shëroje, i thiri ato ushtarët, i thiri këshilltarët dhe i tha, ju më duket se më keni sjell mua një shejtan, nuk më keni sjell njeri. S'po ditësh thotë se u hutua. Kjo tha sa lutet, unë paralizohem. Nga i gjetët ç'është kjo femër, ç'a më keni sjell? Edhe u çudit me Sarën. Dhe në brendësi të vetes tij krijoi një respekt. Dhe i tha atyre, ju lutem ma largoni këtë femër, biles tha dhe Haxherën, ishte një nga femrat që shërbente atje,
Tha, le ta marri me vete, le ti shërbej kësaj, vetëm ai ishni këtu se unë jam paralizuar 3 herë, nuk më ka ndodhur asnjëherë në jetën time. Profeti Ibrahim alayhis salam lutej dhe e shifte këtë çast. Çdo besimtar i mirë dhe çdo besimtare e ndershme që dëshirojnë të kenë një familje të shëndosh dhe e kanë njetin e pasë për këtë i madh i Zotit, do t'i bekojë nga të gjitha anët. Do t'i ndihmojë dhe do t'ia pranojë atyre lutjet. Siç flitet për femrën e ndershme, transmetohet në historinë islame, që një femër ishte e ndershme e mirë. I madhi i Zot i kishte 3 fëmijë. I madhi i Zot e sprovoi se i ndroi jetë bashorti. Dhe transmeton Malik ibn Dinar, një nga njerëzit e devotshëm të brezave të kaluar, thotë ishim duke udhëtuar dhe ishim një sër burrash që po udhtonin. Ndalojmë se udhëtimet atëherë ishin gjata dhe ndezëm një zjarr. Një nga ato që na shoqëronte neve ishte i çuditshëm fare sa tham ky është njeri apo është xhind. Sepse u afronte afër zjarrit, nuk e kishte problem, e vendoste dorën dhe afër zjarrit dhe sipër zjarrit nuk ju diqte dora. Derisa i tham, o njeri ti, a je njeri apo xhind? Çfarë ndodh me ty? A je njeri ti që ndikohesh nga zjarri apo jo? Ai kishte buzëqesh dhe thot na tregoi një histori. Ishte një femër e ndershme. Një femër që kishte një familje të shëndosh, të mirë. I madhi Zot e sprovon këtë familje sepse ndron jetë bashorti. Dhe kjo ngeli me 3 fëmijë që i kishte akoma në moshë jo të madhe, kishin moshë të vegjël. Dhe gjithu mërzitën, kuptohet. Vetëm njëri i cilën e kishte pëlqyer këtë femër, ai tha ndoshta merrti rasti mua që t'i afrohem asaj. Edhe gjatë kohës që e shifte atë vështirësi, i thoshte unë ndihmoj, unë t'jap se kam mundësi ekonomike dhe i afroi dhe ai gjithmonë i shmangej. Dhe i lutej të Madhit Zot që ta mbronte. Po i shikonte fëmijët që qanin, i shikonte fëmijët në varfëri, nuk kishte rroba t'i blente atyre, nuk kishte ushqim t'i plotësonte atyre. Dhe imagjinoni çdo prind që nuk i ka këtë mundësi, inshallah i Madhi Zot hap risk për gjithë njerëzit dhe për muslimanët dhe muslimanet, i bën risk shumë të madh në këtë botë. Dhe një ditë ai i afrohet edhe kishte një sasi të madhe pasurie. Dhe ia hedh edhe i thot vetëm me kushtin që unë të afrohem afër teje. Dhe çfarë ndodhi thot, tregon vetë ky, ja hodha thot pasurinë aty në një tavolinë të shtëpisë dhe thot e pash atë që kur i thash unë duhet të afrohem ajo dridhej dhe i dilçin lotët dhe i kullonin lotët si burim. Edhe unë fura një siklet shumë madh thot ky person. Dëshirën e kisha, po pastaj e pash veten shumë të vogël. Thash, kjo femër fisnike me një vështirësi shumë të madhe, me fëmijët që i qajnë, sepse nga herë nuk kanë ushqim, nuk kanë rroba, nuk kanë mundësinë e shkollimit e me radhë. Dhe kur vjen puna, kjo shisi dridhet përpara një vepre të tillë dhe i rrjedhin lotët. Si është çështja ime që unë jam bërë kaq i mirë, kaq i vogël, kaq i vesaxhi, kaq pasionant, i cili e ka shpërfituar veten e tij dhe gjen raste edhe ke një fatkeqësi që ta shfrytëzojë atje nga aspekti moralit. Ka shumë që e bëjnë sot këtë. Ka shumë njerëz që kanë pasuri dhe i shfrytëzojnë femrat sot me që kanë një pasuri të caktuar. Ka njerëz sot që kanë pushtet dhe i shfrytëzojnë femrat sot. Kjo nuk është për Islamit, kjo nuk është fesnike. Kjo nuk është rrugën e të Madhit Zot. Në të kundërtën e kësaj vjen mallkimi i tij, vjen dënimi i tij. Dhe ky thot, siç isha aty, u largova, thot dhe i thash, më fal. Këto të holla që ti hodha janë tuja. Zoti me fjalë të mundsof që ti harxhosh për fëmijët e ju të rregulloheni nga ana ekonomike. Më fali, tha dhe u largova, kur arrita tek dera, thot. Ajo më drejtu dhe bëri lutje. Dhe tha, o filan, që na ndihmove edhe, pra e kuptove që kjo vepër nuk ishte e mirë se i Madhi Zot na shikon. Bela inna rabbahu kana bihi basira. Thot, me të vërtetë Zoti është duke e shikuar njeriu. I tha, Zoti të ruajt nga zjarri i xhehenemit. Dhe Zoti të ruajt dhe nga zjarri i kësaj bote. Dhe betohet, thot, pasha Allahun, ky person, kur ajo femër e ndershme ka bërë këtë lutje, mbas asaj jam afruar çdo lloj zjarri nuk më djeg. Dhe asaj femër e fisnike tha ju ka pranuar lutja. Dhe në të njëjtën kohë tha shpresoj shumë kur dal përpara të Madhit Zot, mos më djegi zjarri i xhenemit. Pra imagjinoje ç'është një femër fisnike, një femër e moralshme, një femër e mirë, apo femra dhe nga natyra janë të buta, janë emocionale, ato e derdhin lotin shumë shpejt për hir të Madhit Zot. Kjo është femra që ne duam të kultivojmë, femra që mos jetë objekt pasioni, po femra e cila të jetë e ditur.
femra e cila të jetë një bashorte e denjë, femra e cila të jetë një motër e shkëlqyer, femra që të jetë një vajzë perl që prindrit të kënaqen me të. Femra që kur arrit në fazën, në elitën e saj që quhet nën, ajo të shkëlqejnë gjitha dimensionet. Ajo është një pjesë esenciale e shoqërisë. Nëna është ajo që e lind çdo lloj genialiteti që dali nga meshkujt, ajo ka lind nga barku një nëne. Kjo është femra në Islam. Kjo është realiteti që kërkon i madhi Zot që njerëzit e kanë shkatruar sot. Dhe njerëzit e kanë gjithë ditën mendjen me pa pasionet e femrës, dhe jo me e vlerësuar si një krijesë. Ajo është krijesë e lartë, wala kat karamna beni Adem, i kemi lartësuar shumë thot njerëzit mas Ademit. Meshkuj qofshin apo femra ato. Kjo është ajo që kërkon Islami dhe kështu ishte Sara. Dhe ai jo që nuk ju afru dot, po ai tha mo vetëm ma largoni dhe jep një Haxherën që ti shërbej sepse në brendsinë e vet ndjeu ç'është kjo femër që ja dëgjon Zoti lutjen kaq shpejt, që 3 herë më paralizoi. Edhe Ibrahimi u qetësu, sepse ai ishte lut me shpirt dhe kur lutet i profeti madh nuk mund të diskutohet më, ishte lut që i madhi Zot t'i harronte bashortën, t'i harronte familjen, dhe i madhi Zot ka një çift që duan të krijojnë një folet dashurie dhe mëshire në familjen e tyre, do t'i bekojë i madhi Zot ato. Kjo është ajo që kërkohet në familjen islame, këto janë vizionet. Muslimanët ngaherë janë bërë shumë të vegjël. Zihen për hiç gjë, shahen për hiç gjë, ofendohen për hiç gjë, shkatrojnë familje për hiç gjë. Mirë gjërat mëdha, po për hiç gjë, edhe kur i kanë gjërat mirë, do gjenë një gjë që të bëjnë grindje. Dhe ka humb sensi, sepse nuk mund të ndërtosh dot familje të shëndosh, nëse nuk je ndërtuar si individ. Nuk po themi që familja midis 2 muslimanëve të mirë kthehet në engjëj. Ajo ka problematikat e veta sepse 2 njerëz janë në fundit, po kur janë ndërtuar si njerëz me edukat, me moral, me sjellje, me dituri, me vizion, me kuptim, me besim, e vlerësojnë pafund këtë libër të Zotit që quhet Kur'an. E vlerësojnë me shpirt dhe me zemër dhe e dinë që është libri i Zotit i zbritur në muajin Ramazanit që i dha këtë famë. Natën në cilën zbriti ky Kur'an është nata e Kadrit e bëri sa i mimu i sa gjithë jeta jon. Prandaj luma i që ecën këtë manual hyjnor, vëlla dhe motër të begatoftë i madhi Zot. Sara kishte një sprov. Kishte një sprov sepse ajo nuk bonte fëmijë. Dhe Ibrahimi a.s. donte të kishte fëmijë. Dhe Sara ishte sterile, nuk bonte fëmijë. Për Zotin, që është një dhe një vetëm i qofshim fal, Ibrahimi a.s. asnjëherë s'ia kishte vënë dukja asaj. Kishte një moral aq të madh, një etikë aq të madhe, sa asnjëherë edhe në situatat nga më të vështira nuk i kishte thënë një herë Sarës që s'mgjeti mua me ty që nuk lind fëmijë. Asnjëherë s'ia kishte vënë dukje këtë. Sara vet nga ana vet e kishte një merak që jam sprovuar të kjo pjesë dhe s'po mundem dot të jeni të kemi fëmijë. Profeti Ibrahim donte fëmijë, jo se me pas fëmijë si që lenë sot në botën e drogës, jo. Jo me pas fëmijë si sot që s'ka problem se kush mund të jetë duke bërë gjëra të këqija, jo. Ideja, vizioni i profetit Ibrahim është që të kishte fëmijë për çfarë? Që t'i bonte Zoti profet. T'i bonte Zoti njerëz të mirë, t'i bonte Zoti njerëz që do shpërndanin fenë islame. T'i nxjerrte Zoti fëmijët e tij që siç edhe përshkruhet në Kur'an, të falçin namaz, ta xhironin në Ramazan. Të ishin njerëz fisnik, të ndihmonin ato që janë në nevojë, të ishin njerëz të moralshëm, njerëz që e donin Zotin, shpresojshin nga shpërblimet e tij, kishin frikë respekt për këtë. Fëmijë që ndërtojshin familje të shëndosh, siç do t'i shikojmë, se nuk kalon asgjë nga këto që po themi ne. Prandaj shembulli Ibrahimin alayhis salam ne e duam shumë, patjetër se është profet, po edhe i veçantë, në formën brillante siç e përshkruajti Zoti i gjithësisë atë në Kur'an. Dhe mbasi Sara e pa Haxherën, e pa që kishte një moral shumë të madh, ishte një femër e dalluar. E pa që kur i fliste asaj thellë për besimin, ajo qante. Dhe ajo besoi jashtëzakonisht shumë në sunduesin e madh të gjithësisë. Ajo në një ditë caktuar i thot bashortit saj dhe bëri një, se e donte shumë, dhe bëri sakrificë shumë të madh dhe tha: "Martohu dhe me Haxherën, se inshallah ju do të bëni fëmijë." Nxori nga vetja, duke parë dëshirën e madhe të profetit Ibrahim për të pasur fëmijë. Kuptohet situata familjare, jo se shpjegohet këto detaje, po Ibrahim alayhis salam ka qenë shumë i matur. Por Sara nguli këmbë
që ai të martohej me Haxherën, edhe ai të kishte fëmijë. Dhe subhanallahu al-azim, çfarë thash në fillim, thash i sprovoi Zoti, po nga sprova dalin shumë mirësi. I sprovoi Zoti dhe e mbori mbretin që të bënte një vepër të keqe, jo që se arriti, po doli në skenë Haxheria e cila do të martohej me Ibrahimin dhe nga ato do të lindte Ismaili. Wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Përkujtoje në këtë libër, thot Ismailin, sadiqal wa'di, e ka mbaj gjithmonë premtimin. Dhe ai ishte i meritueshëm ke Zoti i vet. Pra u martu profeti Ibrahim me Haxherën. Dhe i madhi Zot fuqi plot, i qofshim fal. Po s'du ta shkëputse se është shumë interesante, sepse kjo në fakt i takon një ligjëratë tjetër. Por i madhi Zot kur Sara hapi zemrën dhe shpirtin, sepse tonte t'i dhuronte bashortit një fëmijë, s'mundi do të vetë i la hapësirë të martohej me Haxherën dhe ta kishte një fëmijë. I madhi Zot ka dërguar engjëj nga qielli kur erdhën për të shkuar ke populli i Lutit për t'i dënuar ato të cilët po bëjshin krime në tokë, mbasi profeti i Zotit i kishte këshilluar. Dhe gjëja e parë, pa u nis ke Lutit, ndaluan ke familja e Ibrahimit, siç ta përmendim me detaj, du vetëm ta përmend si fakt të thjesht, dhe i thanë kemi arë me një përgëzim, o Ibrahim, mas shumë vitesh ato kishin hyrë dhe me i mosh pak më të thellë, tha kemi arë me i përgëzim, tha për çfarë më febimal tu beqirun, për çfarë po më përgëzoni sot, tha po të përgëzojmë ty, po më shumë Sarën, se neve në këtë mosh i madh i Zot na ka urdhëruar me të thonë që do t'ju japi fëmijë. Dhe thojnë Sara, nga që ishte me i mosh saktuar se kishte pasur përpara, ka godit me shuplaka fytyrën e saj duke menduar si mund ndodhi. Tha ta xhebina min amrillah. Tha po çuditeni ju me mrekullitë që bën i madh i Zot. Kështu ka ta'jabina min amrillah. Tha, a u çudit e Ibrahim me mrekullitë e sundusit gjithësisë. S'ka gjë për të çudit, ai që krijoi qiellin dhe tokën ka problem të japi juve fëmijë. Krijoi Isain pa baba fare. Krijoi Ademin pa baba pa nën. Kështu jeni të dy. Prandaj krijosh një hapësirë për tjetrin në një situatë saktuar do ta japi Zoti shumë fish. Nga Haxheria me profetin Ibrahim doli profeti i madh Ismail, wadhkur fil kitabi Ismail, përkujtoj edhe në Kur'an Ismailin, kurse nga Sara me Ibrahimin a.s. këtë mosh me përgëzimin e engjëve, erdhi Ishaku, mas Ishakut erdhi Jakubi, mas Jakubit erdhi Jusufi, mas Jusufit erdhi Musai, mas Musait erdhi Haruni, pastaj erdhi Dahudi, pastaj Sulejmani, pastaj Zekeria, pastaj Jahjaja, pastaj Isai. Nga ben Israilët, nga Jakubi quhet ben Israil, uthari i natës. Israil dhe thot njeriu që udhtonte shumë natën. Ky ishte Jakubi apo Ben Israil që quhen, bijtë e Jakubit, Israil dhe thot udhëtari i natës. Shikoje një ndërthurje të mrekullueshme aty ku mendote se po u bënte e keqja dhe nami dhe sprova, aty lindte i mshiri, hapësirë e madhe, mos u mërzit asnjëherë vëlla dhe motër, të begatofti i madh i Zot. Aty ku po shef errësirë, aty ka ardhur dritë e madhe, aty ku po shef ngushticë, aty do zgjerohet pafund. Vetëm durim, qetësi dhe mençuri. Se i madh i Zot nuk na don të keqen, na sprovon deri nga një fazë shumë të rëndë. Profetët akoma më shumë, sepse imani i tyre ishte shumë i madh. Po edhe neve me i fazë që ti të mendosh që çdo gjë tashmë u mbyll, aty është hap. Po edhe kur të mbyllet përfundimisht që do ikim nga kjo botë, aty hapet inshallah. Me lejen e të Madhit Zot hapësira akoma dhe më të mëdha. Sepse kjo botë është shumë e vogël në krahasim me atë që na pret ke i Madhi Zot. Ikim nga i botë shumë e vogël që është kjo, po që fatkeqësisht po e largojmë shpirtin nga kjo. Dhe dalim i botë shumë më të madhe. Dalim nga errësirët e kësaj bote në dritën e madhe që na pret mëshira e Zotit gjithësisë, inshallah, për ato që janë njerëz të mirë. Edhe i madhi Zot qofshin fal. Dhe unë po mundohem ta marr historinë e Ibrahimit alayhis salam në mënyrë graduale. Sepse duhet që në çdo moment tyra është një e përmendur në Kur'an. Në Kur'an si një presi, një pikë. Vetëm kur ka vlerë të jashtëzakonshme. Imagjinoni kur i madhi Zot flet për profetin e tij Ibrahimin alayhis salam. Dhe i madhi Zot kur u martua me Haxherën i dha Ismailin. Dhe profeti Ibrahim tashmë Haxherën dhe Ismailin i dërgon në Mekë. Atëherë nuk quhej Mekë, po i dërgoi atje ku sot quhet Mekë. Në atë kohë ishte një shkretir. I madhi Zot fuqiplot, i madhërishmi, fuqiploti, ai që e din të ardhmen. Mos u mërzit për asgjë. Se ti mërzitesh se s'din çka në të ardhmen. Ai i mirë i madh, Zoti i gjithësisë që e din ç'është në të ardhmen, thot mos u nxito.
Se të ardhmen e di unë, atë që të sjell si situatë është për të mirën e të ardhmes tënde. Jo thotë ti se unë po shoh tashme. Dhe unë kam mundësi të shikoj edhe të kaluarën. Thotë to kanë mbaruar tashme, shif të ardhmen e di unë, po ta përgatis më të mirën. Dhe ne këtë nuk e kuptojmë. Sot ka falt. Këto historitë profetëve na japin këtë dimension. E la Haxherin dhe Ismailin atje ku sot është Meka, kryeqendra e asaj që kthehen muslimanët kur falen qapën e madhnushme. Është kryeqendra ku uji Zemzemi shpërndahet në gjithë botën nga bereqeti i madh i Haxherit dhe Ismailit dhe Ibrahimit alayhis salam që i la aty. Misioni i qartë dhe plani i madh hyjnor ishte shumë i madh. Profeti Ibrahim e kuptoi, Haxheria e kuptoi, Ismaili e kuptoi dhe sot vazhdoi bota islame deri sot e kësaj dite se nga Ismaili alayhis salam do vite profeti më i madh që pa historia botërore, Muhammed Mustafa alayhis salatu wassalam. Dhe ne që qofshim fal Allahut mëndueshëm, jemi umeti i tij. Edhe ne po mundohemi në grimsat imanit, besimit dhe ne ta ndjejmë sundusin e madh gjithësisë Zotin ton dashur i qofshim fal. Të përpiqemi edhe ne që sepse çdo njeri është ngarë me atë që e krijoi. Pra, ne jemi gjithë njerëzit ngarë për të afro kush e kush më shumë nga ai që na krijoi. Ngaherë jemi më mirë me besim, ngaherë jemi më dobët, ngaherë jemi më larg, ngaherë jemi më afër, po të paktën vëllezërit dhe motrat nderuar ju begatoftë i madh i Zot, shpresojmë që në Ramazan të jemi më afër me krijuesin e madh gjithësisë, dhe më afër shpresoj që afrohemi duke përmend profetët e tij të dashur, dhe në veçanti Allahu Ibrahim Khalila. Ibrahimin cilin thot Zoti në Kur'an e mori dashurinë e tij për shkak të veprave të mira, veprave gjigande, durimit që kishte, mençurisë, vizionit, lirësisë që kishte, bujarisë madhe, përkushtimit familjes që kishte, edukimit që i dha fëmijëve, qoftë Ismaili, qoftë Ishaku, me radhë, nipi Jakubi. Ka shumë mësime në Kur'anin famlar për profetët e Zotit, në veçanti për profetin Ibrahim alayhis salam. Dhe e la Haxherin dhe e la Ismailin në atë vend që sot quhet Mekë, dhe pastaj ishte programi më i madh për të ndërtuar Ka'bën e madhnueshme. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Ismaila rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Përshkruani madhi Zot ku thot Ibrahimi dhe Ismaili ndërtoishin thot themelet e Ka'bës dhe thoishin i madhi Zot na e pranon neve ti e dëgjuesi dhe i gjithdijshmi. Si thash edhe në fillim, si ne mundohemi të themi vetëm atë që është në esencën e madhe të Kuranit, Rabbena ij'alna muslimin laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina masakina. Thot o Zot, na bën neve mua dhe djalin tim, për Ismailin e ka fjalën, musliman të mirë. Po jo vetëm mua dhe Ismailin dhe pasardhësit që do të vinë këtu, hyn dhe profeti alayhis salam, këtu hym gjithë ne. Ummatan muslimatan lak, ti je musliman të tujet i madh i Zot. Innaka anta tawwabur rahim, ti je falës i madh, pranues i pendimit, mëshirus i jashtëzakonshëm. Dhe pastaj vazhdon dhe kur lutet që të vi profeti i madh Muhamedi alayhis salam, siç ka thënë profeti jon i dashur, un jam lutja e pranuar e Ibrahimit dhe jam përgëzimi që bëri i saj. Çdo gjë krijon mozaikun e vet, çdo gjë kur shpjegohet Islami shkon në vendin e vet, çdo gjë bëhet e bukur kur merret nga mjalti i Kuranit famlar. Dhe pastaj gjithë secili për ne sa kemi mundësi e shpërndajmë atë, e shpjegojmë atë dhe tregojmë të vërtetat e saj. I madhi Zot nga Ramazan begat, na bof nga njerëzit e devotshëm, nga dashurit e tij për cilës ka frikë për to dhe të shprim. Na fal i madhi Zot gjitha kusuar se nuk jemi engjëj, na mëshirof me mëshirën e tij të pakufishme sa i është Rahmanur Rahim, i gjithë mëshirshëm, mëshirploti. E lut shumë sundusin e madh gjithësisë dhe shpresoj shumë ke i madhi Zot që të na nxjerrë nga bota e veseve në botën e virtytit, nga bota e errët në botën e dritës hyjnore, nga afrimi me shejtanin e mallkuar, nga afrimi me Rahmanin gjithfuqishëm, Zotin ton dashur. Na boft nga ato që e duam atë shumë dhe inshallah edhe ai na do neve shumë si krijesat e tij. Na boft nga banorët e xhennetit i madh i Zoti qofshin fal dhe na rujt neve nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. Amin ya rabbal alamin. Zoti ju begatoft që të gjithëve. Selamu alejkum wa rahmatullah.